Mësimi online, ju e si e shikoni këtë metodë, a është efektive? Faleminderit juaj për pesën. Tani më tepër se të flasim për efektivitetin apo jo, unë do të mendoja se është mundi të flasim a duhet i bërë apo jo. Pra jemi në kushtet kur nuk kishte zgjidhje tjetër. Dhe për fat keq kjo asnjë legjislacione tona nuk ishte parashikuar më njëherë, se si do të mund të zhvillojë mësimi dhe punën e fëmijët në këto kushte. Por tashmë jemi në këto kushte izolimi dhe mësimi duhet bërë. Fëmijët nuk mund të lëmë pa marrë mësimet e tyre, kështu që kjo që ishte e duhur, u bë, tani është koha që ta përmirësojmë. Dhe ka vend dhe për përmirësime. Ta përmirësojmë, si ta përmirësojmë? Po tani, për ta përmirësuar, variante ka plot. Është momenti, sepse ka dy forma, me sa shikoj unë, ka dy forma. Është ajo që mësuesi në këto, në platformën Skype, për shumë me nxënësit e vetë, punon direkt, është këtë platforma e televizive, në cilën delin dhe jep leksionin për katës, por kjo ka problemet e veta, duhet që t'jemi koshen për këtë, sepse ne dim që shkollat, programet e arsimit para universitar në Shqipëri, nuk janë të njëjtë nga klasa në klasë dhe nga shkolla në shkollë, për të thashëm një alter tekst, që ju e dini që jo, gjdo klasë ka të njëjtin tekst, pra përdorin tekstet ndryshme. Që që në këtë këndvështrim, ne jemi mëse të qartë që nuk del do të imësues si aty për balët në televizor të kju dhe të thotë të dashim zënës, hape një liberi në paqen 20 dhe aty keni imësimin. Jo, sepse nuk ka një liber të njëjtë dhe të përbashkë të gjithë në zënësit. Janë të ndryshëm në përmbajtë. Pra, në këtë këndvështrim, kushdo mësues që del dhe jep lëndën aty të kju, nuk e ka një soj si atë nxënësin e Tiranës, me nxënësin e Leshës, apo Sarandës, apo atë të shkollave të fshatrave, apo të dijon. Pra, nuk e di nëse dhash do t'i den apo jo, por që ky është problem.